Faleminderit shumë Shaha për këtë lidhje të drejtë për drejtë, ndërkohë që ne tani nga kjo do të shkojmë me një material, kështu që ta ndjekim. Asianët janë të njohur jo vetëm në Kosovë, por edhe më gjerë në rajon si bukpjekës. Kjo tradit ka vazhduar brez pas brezi. Në çdo cep të Kosovës, puna e tyre është dëshmuar ndër vite. Eldion Quna, i cili vjen nga kjo vatre furtarve, qysh nga mosha 4 vjeqe së bashku me gjagjajnë e ti, tashmë të ndjerë, ka mësuar zanatin e familjes, punën si furtar. Me insistimin e ti, ky zanat ka kaluar edhe tek i vogli i tyre, i cili pos shkollës e lojrave, asnjëherë nuk e ka lënë pas edhe traditën familjare. Për herë të parë, unë kam shku në furrë, kur i kam pasur 4 vjetë, dhe ja kom njësë me bërë këtë profesion, sepse më ka pëlqyë. Këtë profesion e ka bërë baba im dhe të gjithë familjarët e mi e kanë bërë këtë profesion. Dhe këtë profesion më pëlqen mu, përsi ku jam ka një vogël, ku ja kom njësë me shku në furrë. Kur kam shku për herë të parë, e kam qenë 4 vjeç, dhe gjagjaja im ka thonë që këtë profesion është i mirë, dhe unë mu më ka pëlqyë këtë profesion. Kur e kom pa të e bo gjagjajnë dhe babajnë tim, më ka pëlqyë dhe pastaj e kom njësë edhe unë me bëgët profesion. Unë shkoj edhe në shkollë, për kur kam pushim, shkoj në furrë të babaj, dhe të i bëj të dy, edhe shkoj në shkollë dhe e bëj këtë profesion në furrë. Ndonë se vështirë për të tjerët, kjo punë asnjëherë nuk është konsideruar e tillë nga Eldioni. E kom mendu këtë profesion kur kam qenë i vogël, edhe më ka pëlqyer si profesion, sepse këtë profesion e kanë bërë të gjitha sjont, dhe këtë profesion është shumë i mirë për mu, mu më pëlqen, dhe kam dëshirë me bërë këtë profesion. Pjesë më është tirë me mësu o konë prej këtyre brumave o konë bureki, sepse burekin nuk është sikur brumat e tjerë. Breki është një brum i veçantë për brumave tjerë, sepse breki i qesëm veç kryp, kurse këtinve brumave tjerë të bukës i qesëm prashak, facas, kryp, uj edhe mjell. Kurse brumit breki i qesëm vetëm kryp, uj edhe mjell. A i premton të ndjek rrugën e familjarëve, por tregon edhe një tjetër pasion të ti. E kisha parë me ndu vetën me bo dhe një profesion tjetër, me bo një futbolist, i bëjë dyjat. Në furë vikendeve e në shtëpi kur ti kërkohet ndim. Po, jam i gatshëm sepse mund dhe me bëha dhe vetë. Më njepë knatësi sepse unë e bëjë këtana me vetë dëshirë. Kër unë i përgatis të tjereve o shemë, e përgatis një bukë për të tjeret, është një vejë për shumë e mirë. Dhe ndihem shumë i knaqëm kër e bëjë këtë profesion. Shkoj në furë, kër kam vikend ose kër kam pushimë, po, këtë zanat kam e majtë, s'kam e ndru këtë zanat, kam e majtë dhere sa të vdes, sepse këj është një zanat i mirë, dhe këtë zanat e bëjnë të gjithë pjesa jo në e hasit. Nuk lodhna të e bëhë këtë profesion, sepse nuk është shumë profesion i rëndë, për mu një profesion i letë, dhe nuk lodhna kur të e bëhë këtë profesion, sepse kur unë e kam dëshqim me bënë, nuk lodhë në të e bënë. Eldioni, qysh nga kjo mosh ka filluar angazhimin, e të cilin nuk do e ndaloj as njëherë.
Tash procedura një buke është kryj. Tash mundemi me vazhdu me shti në furë, mu pjek dhe pastaj mundemi me marë.